Përfaqësuesja e lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri Catherine Ashton fillon një vizitë dyditëshe në Kiev të Ukrainës, ku do të bisedojë me zyrtarët e përkohshëm të këtij fondi për krizën politike dhe për masat për stabilizimin e ekonomisë. Presidenti i ri i nominuar Aleksandr Tushinov mbron von ka premtuar i përtëritjes të angazhimit me perëndimin, duke thënë se Ukraina duhet të kthehet në qarkun e vendeve evropiane dhe në kursin e integrimit evropian. Zoti Tushinov ka thënë se Ukraina është e gatshme për dialog me Rusin, që e ka parasysh zgjedhjen e Ukrainës për Evropë, e cila sipas tij do të konfirmohet në zgjedhjet e parakohshme presidenciale në 25 maj. Tushinovi ka bërë thirrje parlamentit të pajtohet për qeverinë e përkohshme të koalicionit deri nesër. Moska thotë se do të vendosë nëse do të vazhdojë kreditin e premtuar për Ukrainën, pasi të formohet qeveria e re. Bashkimi Evropian thotë se do t'i ofrojë Ukrainës mbështetje ekonomike nëse Ukraina arrin një marrëveshje me Fondin Monetar Ndërkombëtar.